إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندريمت لفدريمت أدريمت حمدي شوفت أبر الله عز وجل درس صلوات السلامة برزمت أيضا رمش بطير رسول محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit, Allah na bën prej tyre. Amin. Dhe të dashur besimtar, tema të cilën do përkujtoj fillimisht vetëm tim, pastaj inshallah do të përkujtoj edhe juve, ka të bëjë me një shprehje të gabuar, të ndaluar nga Allahu xhaleshanuhu, por fatkeqësisht ajo shprehje është e përhapur në rrethin ton. Ajo shprehje, vëllezër, që është e ndaluar, por është e përhapur, është shpesh dëgjohet nga ne, duke thënë, unë e luta Allahun xhaleshanuhu, mirë po ai Allahu nuk mu përgjigj mua në lutjen time. Dhe ne bëhemi pesimist, mërzitemi dhe vazhdojmë të ndalojmë më duke e lutur Allahun e lartë madhërishëm. E kjo shprehje, vëllezër, të themi se unë e luta Allahun xhaleshanuhu e ai nuk mu përgjigj në lutjen time, është shprehje e gabuar, është shprehje e ndaluar nga ana Allahut xhaleshanuhu. Dhe e sakta është tamam e kundërta e saj. Besimtari duhet ta lus Allahun xhaleshanuhu me bindje të thellë, me mendim të mirë se Allahu xhaleshanuhu do t'ja pranoj ati lutjen. E nëse do Allahu ja pranoj lutjen që ai i lutësht dhe ja kërkon të Allahu, ja dha Allahu kërkesën e ti dhe ja plotësoj, ai duhet të thot Elhamdulillah. Por nëse ai i lutet Allahu dhe Allahu nuk ja pranon lutjen të cilën ai i lutet, ai për sëri duhet të thot Elhamdulillah. Pse qëta është për sëri të thot Elhamdulillah? Sepse Allahu zgjedh për besimtarin gjithmonë çka është më e hajrit për të. Edhe një herë, nëse s'na përgjigj Zoti në lutje, pse ne themi përsëri Elhamdulillah? Sepse Allahu bindu vllau im, sepse Allahu gjithnjë e zgjedh për ty atë çka është më e hajrit. Dhe nëse në atë moment nuk të është përgjigjur Zoti ti, nuk të ka dhënë kërkesën që ti ja ke kërkuar, ti përsëri qetësoj zemrën tënde dhe bindu se ajo nuk ka qenë e hajrit për ti, për atë Allahu nuk të ka plotësuar kërkesën tënde. E asesi, mos thuaj se unë e luta Allahun, e ai nuk mu përgjigj në lutjet e mia. Këtë më së mirti na e sqegon dhe na mëson hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi alaihi salatu wasallam thot kështu: yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allahu i përgjigjet lutjes së dikujt kur ju e lutni derisa ju nuk keni shpejtuar. E jekull dhe autu felem justegjëb li. Allahu i përgjigjet atëherë kur ju
nuk i thoni Allahut, unë e luta Allahun dhe ai nuk mu përgjigj mua. Pra nga arsye e mos përgjigjes në lutje, është kjo shprehje se cilën ne e shprehim, do të thotë kundër, ashtu si ne siç e mendojmë, mos përgjigjes lutjes Allahut, do të thotë ne e lutshim atë. Hadithi tjetër, edhe më detalisht, e shpjegon ndalimin dhe gabimin e kësaj shprehje dhe të keqen e kësaj shprehje, se kjo shprehje është penges për pranimin e lutjes, për jam bedhe sa më të kështu, la jezalu yustajabu lil abdi ma lem jed'u bi ithmin au qati'ati rahimin. Allahu thot, vazhdon t'i përgjigjet lutjeve të besimtarit kur ata e lusin Allahun, përveç se nëse lutja e tyre përmban mëkat. Për shembull, ti lutesh Allahut, na u të da mundësoj një mëkat. Normalisht, Allahu thotë asaj lutje nuk i përgjigjet. Ose ta lutish Allahun për shkputje të raporteve farefisnore, edhe asaj Allahu nuk i përgjigjet. Malem yasta'jal. Kile, ja Resulullah, mel isti'jal, sa kjo vazhdon deri sa ata nuk bëjnë agjele, nuk shpejtojnë. Edhe sahabët ishte nuk ishte fort e qartë, çështja e isti'jalit. Çfarë është kjo, çfarë the, o i dërguari i Zotit, deri sa ata nuk bëjnë agjele, nuk e përshpejtojnë lutjen e tyre? Fal, u përgjit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jekull kad da'autu wa kad da'autu, pra nuk i përgjigjet lutjes sa atyre kur ata thuen un e luta Allahun, felem era yustajab li, dhe ai Allahu nuk mu përgjigj mua në lutjen time. E nëse ne e themi kështu, atër Allah nuk i përgjigjet lutjes sonë. Fejestahsiru inde dhali, dhe aj lodhet duke ju lut Allahut, po i lutet me këtë shprehje. Wa jeda ad dua, dhe kure shef se Allah nuk ju përgjith, a qëfar bën e len duan dhe nuk i lutet më Allahut gjellëshanu. E ku qenë ka problemi i mos përgjithje se Zotit në lutjen e ti? Sepse aj e thosht e shprehjen, unë e luta Allahun dhe aj nuk mu përgjigj mua. Lusim Allahun e lartëmadërishëm me emrat e ti të bukur dhe cilësitë e ti atë larta, të na bëj nga ata të cilët e lusim Allahun e lartëmadërishëm me lutje të sinqert, me bindje se Allahu dhe që përgjigjit lutjes e tyre. O Allah, na bëj nga ata të cilët gjithë një kur të lusim, të lusin me mendim të mirë për ti që ti du të përgjigjesh lutjes së tyre, dhe na bëjnë nga ata që gjithë një shpejt ju përgjigjesh lutjeve tona. Amin.